شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. بسم الله الرحمن الرحيم. يمين موين مالموشن ترمزانت نموين القرآن فاملار دن بجيثا موين بسيمت dhe besimi për jetën e njeriut ka një vlerë jashtëzakonisht madhe, sepse është mënyra e vetme që besimtari me fitu kënaqësin dhe gjenetin e Zotit Subhanehu ve Teala. Grada ma e nalë të besimit është i ihsani, ose ndryshe në gjuhën shqipe mirësia. Na ka të regu i dërgumi i Zotit a.s. se ihsani është en ta budallahe ka enne këtara, ta adhërësh Allahun si kur ti po e shë, wa illem të kun të rahu, fa innu i rak, edhe pse besimtari në të vërtet nuk e sheh Zotin Subhanu Teala, mirë po e din që Allah është ai i cili e sheh atë. Dhe posaçërisht, agjërimi i Ramazanit e ndihmon njeriu dhe besimtarin që të arrijë këtë grad të lartë të besimit, sepse në shtëpinë e tij, besimtari të cilën e ka të mbushur me ushqime dhe pije të ndryshme, nuk e pengon diçka tjetër të hajnë dhe të pinë, të fshehen nga sytë e njerëzve, ti thonë njerëzve që unë jam agjërushëm dhe në fshehtësi të hajnë dhe të pinë, vetëm se e din se Zoti Subhanu Teala e sheh. Dhe një besim i tillë në jetën e përditshme të njerëzit e bën që njeriu të arrijë grada të larta të devotshmërisë. Në jetën e tij nuk i bën zullum tjerëve, sepse e din se Zoti e sheh. Në jetën e tij, nëse është në fshehtësi, mundet me bën një vepër të keqe, nëse mundet me marr hakun dikujt, nëse mundet me vjall, nëse mundet me bën një vepër të gabuar, besimtari e din që Allahu Subhanehu ve Teala është duke e pa. Dhe një besim i tillë e bën që mu frenu nga e keqja dhe me arrit kënaqësinë e Allahut Subhanehu ve Teala. Dhe pikërisht agjërimi i Ramazanit synon që me e pastru zemrën e besimtarit dhe me arrit në grada të tilla të besimit. Ibn Omer radhiyallahu anhu në një ditë prej ditëve kalon afër një bariu i cili ishte djalosh i ri dhe po donë me e provu besimin, a është besimtar i mirë apo jo, dhe i thot: "Nga që jemi udhëtar, a ka mundësi me na dhanë njërin prej deleve?" Djalosh i ri thot: "Nuk ka pasunia ime, nuk ka pasunia malli im që unë t'ja jap juve." Atëheri Ibn Omer i tha: "Ti mundesh me gënjy për narin tanë dhe me i thanë që delet i ka hangër ujko." Djaloshi e ngriti kokën e ti dhe i tha: "Nëse unë e gënjë për narin tim, kush mundet me gënjy Allahun Subhanehu ve Teala?" Prandaj, një besim i tillë e bën besimtarin që më arrit grada të larta dhe më arrit knaqësinë e Allahut Subhanehu ve Teala, ku vetë Zotja Zogjel në thotë në Kuranin e ti famlartë: "Inna Allahe ma alledhina të tëqaw, walledhina hum muhsinun." Me të vërtet që Allahu është ma ato të dëvojshmit dhe ato bëmirësit. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Në ndishtë në Facebook, Kandili Ndryquës. YouTube, Kandili Ndryquës.